Enver? Shumë, ka e më shumë bukë Kosova, Kaltrina, Vesa, më kupton? Pa, Vlora. Ha, tu s'ka e më Vlora, për shumë, s'ka fa. E di. Krenare është. Saranda. Pa, tja, ka e më Prishtina. Jo, jo, s'ka, s'ka. Klina. Ja, Klina s'ka. Kush Kosova? Komunat e Çanit. Qeverës Petrovë, Vujqimbab Petrovë. Vujqimbab, si ishte kjo? Peqin Petrovë, përshemu, Mulqin Petrovë. Jo, kjo me, si mu, bab, si që ke muq? Muqibab, Muqibab. Petrovë. Nga patriotizmi e ka një Muqibab Petrovë. Peqin Petrovë që është, nejë përë. Ulqin Petrovë që. Pse ka dhe mërë Peqin të? Në Kosovë, në Shqipëri. E mërë Peqin. Ka këtu vendi. Ka këtu në Kosovë. Vendi mërë Peqin. Po e di më vendin Peqin u? E. Jo, këtu s'ka. Po ka dhe Ulqin në Malzi. Ore, e mërë, e mërë, se më bërë, e mërë Peqin, ka këtu? Do ja japi një dhe një dhe ka në vajë. Tu ka dhe gjylekar. Ka. Po pra. Ka vërë. Êshtë komuna vitisë. Shkurt si drazi. Shkurt si drazi. A grati thoshtë një gjyle kreshta se prej turbi. Po. Për shemë o tha kish. Kishen autobus. Edhe kishë monal aty në fshatin Gjilekar, para fshatin... Para ti fshatin, pezëm ishi fshat me mërë, pezëm fush Kosova. Edhe ajo prej turpit nuk i ka thonë shoferit manalon Gjilekar, po thotë manaloj stacion mas fush Kosovës.